Qytetrimet e lashta mesdhetare flisnin gjuhën Shqipe. Mirë se erdhët në kanalin ton Legjenda Shqiponjave. Ne jemi të vendosur që ky kanal të jetë një shkëndi në ndryqimin e historisë son hynore, sepse historia të parëve ton ka mbetur akoma në errësirë. Pellazgët i dhanë barë njerëzimit një shtyrje evolucioni epokal. Ata i mësuan njerëzimit bujqësinë, pra që të dilin nga shpellat dhe të punonin tokat. Pellazgu i lirët ishin të parët që nisën të lundronin që nga mijëvjeçari 7 para Krishtit, duke përhapur civilizimin në të gjithë mesdheon. Duke mos përjashtuar Afrikën, Azinë e vogël, deri tek tokat sumere dhe mbar Evropën e veriut, të quajtura dhe si vendet nordike. Faktet janë të shumta, të cilat vetëm presin me shekuj të pranohen nga historiografia zyrtare. Na ndiqni, se dal nga dal, duja shpjegojmë zinxhirin lidhës mes Pellazgëve dhe Shqiptarve, të cilët mbeten të vetmit që trashëguan gjuhën e tyre hyjnore. Sot, do ju flasim për një ishull të njohur që ndodhet në zemër të mesdheut. Ai ishull sot quhet Sardenja, ju mundri ta quheni pa frikë një ishull Pellazg. Po, po, mos u habisni, sepse akoma sot, në Sardenja flasin gjuhën Shqipe, që në fundin e videos do ju paraqesim një fjalor pararomak me fjalë sardenjase që çuditërisht do ju duket si një fjalor shqip-shqip. Fillojmë. Jemi në epokën e Neolitit. Një popullsi pellazge arrin në Sardenja. Historiografia zyrtare nuk tregon se kush ishte ky popull, por thonë se erdhën nga lindja me sakt nga Pellazgjia. Me ardhen e tyre lindi bujqësia, sepse ata ishin të vetmit që njihnin sekretet e arave. Ata futën kultin e nënës së madhe, që nisi të praktikohej në të gjithë ishullin. Po ashtu, ata futën edhe kafshët e buta, të panjohura më parë në ishull. Kështu që nisi të zhvillohej blekturia, duke u krijuar edhe vendbanimet e para urbane të Sardenjas. Nga mali arç nisi të nxirrej oksidiana, një tip guri apo xhami vulkanik që shërbente për majet e shtizave, heshtave ose e thikave që prisnin mishin e gjahut. Oksidiana me origjinë sarde është gjetur në Liguria, në Francë, në Spanjën Iberike dhe deri në Afrikën Veriore. Tani, lind pyetja. Se kush ishte ky popull i panjohur që lundronte 7000-6000 vite para Krishtit dhe tregtonte oksidianën në të gjithë mesdheun e lashtë? Padyshim që ishin Pellazgët pararësit e shqiptarve. Asnjë popull nuk kishte epitetet madhështore si Pellazgët hynor. Ata quheshin parahënor, populli i deteve, hynorët bitë e perëndive. Një tjetër emërtim domethënës ishte lelekët, lelegët, legek. Gjigantët e ndërtimeve ciklopike, pjellashtët, të lindërit nga dheja e zezë, por edhe gejas ose gegas, bitën në mallës tokë gjeja. Asnjë popull nuk mund t'i sfidonte, sepse ata ishin hynor. Të gjitha civilizimet e mesdheut ishin nën kontrollin e tyre. Paria libjane, faraonët egjiptian, paria fenikase dhe gjithë territoret e Kananit ishin dominime pellazge. Por edhe civilizimi sumer, që nga kultura u bajit 5300 deri në 4800 para erës së re, deri në u bajit 4, 4500 deri në 3500 para erës së re, lidhet me një popullsi të quajtur sumere. Për sumerët, historiografia zyrtare nuk arrin ta shpjegoj se nga vinin ata, duke klasifikuar si një popull të mistershëm dhe me origjinë të errët. Por sumerët ishin pellazg dhe flisnin gjuhën që në rezulton të jetë pellazgo shqipe. Le të kthehemi në Sardenja. Me ardhjën e fisëve pellazge në ishull,
nisën një sëri ndërtime shmallështore. Jemi në epokën e cilësuar nga arkeologët si paranurage, ku nisën të ndërtoheshin menhirët. Ata ishin gur të mëdhenj të futur në tokë. Një fakt interesant është se terminologjia e gurëve të futur në tokë, çuditërisht, akoma sot, shpjegohet me gjuhën shqipe. Në ishullin e Sardenjës janë të shumtë gurt e ngulur në tokë. Në Arboreja, në Kabras, në Goni, në Oligastra, dhe këto gurë në gjuhën e vjetër sardenjase quheshin perdas fitas. Me gjuhën shqipe mund të shpjegohet përdhes futës. Pastaj u latinizuan dhe u quajtën petras fitas. Më interesantja është se në gjuhën sardenjase të lashtë quheshin edhe guras fitas, që në shqip shpjegohet gurët e futur në tokë. Por nuk mjafton me kaq. Një tjetër sito me menhir, gurë të futur në tokë, gjenden edhe në provincën e Noros. Çuditërisht, këto gurë kanë formën e kokës. A e dini si quhet ky sito? Ai quhet biru e konkas, që shqip shpjegohet biru, birat, konkas, kokës, dhe më thënë tokat e biruara nga gurët në formë kokash. Gur futës ose përdhes futës ose biru guras, këto janë termat më të lashta që sot historiografia zyrtare i ka zëvendësuar me fjallën menhir, e cila ka originën nga gjua bretone, men që do të thot gur dhe hir që do të thot i gjatë, pra gur i gjatë. Por e vërteta është se gjuha bretone që shkon deri në shekullin e 5 mës Krishtit nuk mund të sfidoj gjuhën shqipe, sepse menhir në gjuhën shqipe do të thotë që gurët futës ishin kujtesë pellazge për të mos harruar paraardhësit e tyre, pra në mend hyn, mend hi. Ndërtimet të tjera interesante që gjinden me shumicë në Sardenja janë edhe dolmen. Edhe ky term ka origjinë bretone, që kuptohet me gjuhën shqipe, dal ment. Dolmen dhe menhir gjinden me shumicë edhe në verion e Europës dhe janë të vendosura të gjitha në Bregdet. Pra vetë historiografia zyrtare e pranon se këto ndërtesa ciklopike janë të ndërtuara nga një popull që vinte nga deti. Në Sardenja, ndërtime të çuditshme që quhen paranuragjike janë edhe varret të quajtura domus de gjana. Të çudit fakti se dhe ky emërtim shpjegohet me gjuhën shqipe, sepse sipas përkthimit lokal Sardenjas, ata quheshin dhomat e zanave. Janat sardenjase dhe zanat shqiptare janë e njëjta gjë. Flitet për gra të bukura që jetonin në përpyje magjike. Krijesa mitologjike, çuditërisht, flitet për një mitologji të përbashkët shqiptaro-sardenjase. Domos de gjana ishin dhoma të gjana, që ishin shpela të gërryra nga pellazgo sardenjasit, në male dhe në kodra që shërbenin për varrosjen e njerëzve. Dhomat e gjana, dhomat e gjëra dhe dhomat e zanave kishin edhe një emërtim tjetër, domus e gru. Ne mendojmë se ky term shpjegohet në shqip dhomat e gërryra. Sardenja është një ishull mallështor, 25.000 metra katror, që në çdo kilometër ekziston një domo de gjana, ose një nurage, ose një tempull ujor, ose vareza gjigandësh. Asnjë vend nuk e ka mallështinë e Sardenjës Pellazge. Aq unik është sa ekziston në një vend të quajtur Monte Takodi, një altar zigurat i ngjashëm me piramidat zigurat të sumerëve të lashtë. Tani, vetvet jot, të rinë pyetja, çfarë kërkon një piramid zigurat në zemër të Sardenjës? Kjo mund të shpjegohet vetëm në një mënyrë, sepse arkitektët që ndërtuan piramidën e Monte Dakodit dhe arkitektët që ndërtuan piramidën e parë sumere të quajtur Kullaba ishin e njëjta etni të quajtur Pellazg. Nga civilizimi paranurage arrim në epokën e bronzit, ku nisë edhe civilizimi nurag. Ky emërtim është marrë nga një tip ndërtese kala në formë të rrumbullakët
që shërbente për mbrojtjen e fisnikëve lokal. Kudo në Sardenja ka nuroge, aq të shumë të janë, sa aktualisht ekzistojnë 7000 nuroge të zbuluara dhe mendohet se janë edhe 3000 të tjera të pa zbuluara akoma. Një shumicë antikiteti i paparë në asnjë vend të botës. Në civilizimin nuroge, domos dhe gjana, u zëvendësuan me një tip tjetër nekropoli, të quajtur tombe di gjigandi, varët e gjigandëve. Për sëri gjuha shqipe nuk të shgënjen, sepse termi nuroge ishte pellazg, që të parë Sardenjasit pellazg i quajtën kalat e tyre nuroge, runage dhe na ruge. Në shqip këto tre terma përkthehen, na ruajnë, basi vetë kalat ndërtoheshin me qëllim mbrojtje të popullit. Sa mahnitës është fakti se emërtimi nuroge, runage dhe naruge donte të thonte në shqip, në gjuhën e lasht pellazge, kala ose kështjell. Vini re, se dhe fjala murus nuk vjen nga latinishtja, por vjen nga pellazgu iliro shqipja, sepse muri mbron dhe termi muru vjen nga murujt. Romakët e morën termin nga etruskët pellazg, që është një fjalë ekskluzivisht pellazgu shqipe, dhe muru ka akoma sot motrat e saj në gjuhën shqipe, të cilat janë: mburoj, mbroj, mbrojtje. Pra, për të gjithë ata që besojnë në historinë tonë hyjnore dhe besojnë në gjuhën tonë të lashtë, po ju prezantojmë një fjalor para latin të krahinës së barbagjës sardenjase, e cila nuk u pushtua kur nga perëndëria romake. Është çuditshme se si kjo krahin ka ruajtur gjuhën e lashtë pellazge, e cila ka evoluar si të jetë motër me gjuhën tonë shqipe. Si ka mundësi se gjuha sardenjase e lashtë dhe gjuha shqipe e lashtë të jenë kaq të ngjashme me njëra tjetrën? Sepse nuk kemi asnjë pushtim nga sardenjasi tek shqiptarët, por edhe asnjë pushtim nga shqiptarët tek sardenjasit. Kjo shpjegohet se sardenjasit dhe shqiptarët kanë të njëjtit shtërgjyshër, të cilët ishin pellazgët. Dhe a e dini se çfarë thot historiografia italiane? Gjuha paleo-sarde kishte ngjashmëri me gjuhën baske, me gjuhën etruske dhe ndoshta edhe me gjuhën kelte. Pra vini re se cila ishte gjuha nën e mesdhehut të lashtë. Fjalori i mbledhur në vazhdim, Sardenjas shqip italisht, është punuar nga Salvatore Mele.
Ne, legjenda shqiponjave, juftojmë të regjistroheni në kanalin ton në mënyrë që të jeni gjithmonë të mirë informuar për historinë e paraardhësve tan dhe për gjurmët të gjuhës tonë hyjnore. Ju falenderojmë që jeni pjesë e kanalit tonë.